Shkojmë një gjirë. Përshëndetje Edmond Dosti, ish lojtar i Partizanit dhe ekipit ton kombëtar. Përshëndetje Altin, përshëndetje të ftuarve tuaj, po personalisht profesor Gjonajt edhe Klato Ndrecës, miku tim, kryeredaktorit Sport Express. Okej, dhe ne të përshëndesim nga Tirana. Shumë faleminderit për gjentilesë e njerë, një gotë në sportet përshëndet dhe me shkuj. Ma, nuk të një gjotë, nuk barova, po torta, e djetë e torta vjenë gjithmonë fund. Torta? Kjo, më përqeo shumë kjo justifikimi. Po, gjithë se faleminderit, të përshëndesim nga Tirana News. Është i madhe, është i madhe.